Hej! Ti me friksove mua. Ti friksove një buall amerikan. Kur ne buajt jemi të friksuar, reagimi jo normal është që të largohemi se asnjëherë më parë. Ne quajmë këtë që t'jam bathim me të katërt. Dhe kur jam bathim, ne në fakt shkaktojmë paksa dëmtime për et nesh, kur ecim. Më falni. Ne buajt kemi dëgjim shumë të mirë dhe nuhati shumë të mirë. Si ai momenti kur unë ju nuhata juve djeva. Në fakt, unë isha aty. Por shikimi ynë është, e po, jo dhe aq I mirë. Me super nuhatin tonë, ne mund të ndijmë afrimin e ujqërve nga distanca e tyre. Pra, kjo është mirë. Buajt me shkuj dhe të tjerët I rrethojnë femrat ose edhe lopët në një rreth. Edhe nëse kjo nuk funksionon, e po ne në fakt vrapojmë. Pra, si unë mund ta shpjegoj veten time? I madh, masiv, të fort dhe të friksuar. E shikoni, unë jam kafsha më e mirë tokës në Amerikën Jugore, që kjo është më mirë, sepse ne jetojmë aty. Unë kam një kokë shumë të madhe, edhe kam brirë gjithashtu. Më duket që po nuhas diçka të mirë, apo e gjithë kjo punë më bëri shumë të uritur. Pra, paqim tani, mirë pafshim!